Doi që ta ndeshni edhe në Instagram faqen e tyre. Tashmë po vazhdojmë ashtu si që me rjedhën e programit, ashtu si që përmenda, krejt në fillim, e kemi Bujar Kelmendin, i cilin e ftojmë studio për me diskutu tër këtë. Përshëndetje, Bujar. Vazhdojmë. Tashmë bashkë me neve në studio është Bujar Kelmendi, protagonist gjithashtu i këngës Duje, një këngë e cila u komentu e u stërkomentu, Bujar. Faleminderit shumë që ke gjetë kohë me ardhë në programin e pazifës. Faleminderit për ftesën. Fillimisht, si ke qenë këto ditë? Shumë të angazhuar me dy lloj emocionesh, emocionin e lodhjes nga pjesa fizikut edhe lodhjen nga përgjësia, si në kemë pas, për me realizu më ardhejt e kjo ku jemi sot. Mirë po, po besoj që ja vlenë, sepse ajo që ka do transmitohet këtë vit në Eurovision, ndoshta do të përmbyllet krejt me këtë angazhimin e juve gjatë tyre ditëve. Ne vepom që sot përgëzime në fakt edhe për videoklipin e projektit, i cili ishte një ide interesant, fakt pak a shumë, po ashtë edhe për komentës edhe njerës të kishin mendu se ka me qenë i tilë, me qënë se mesajën e për qënë ka nga ashtu, e kujtë ke ideja për klipin? Gjanat, si muzika është naturale, duhet vi, shpirtnisht duhet vi në njërë naturale të personi, apo të ndjeshmeria e një muzikanti këngëtari. Edhe videoklipi ka ardhë njërë ndjeshme nga rrethonat të cilat ka dalë edhe konga. Pasi që jemi në Eurovision me përfaqësim në gjuhën Shqipe, kemë mendu që videoklipi tjetë shumë natural, tjetë shumë i sakt me atë që ka dojmë një të përfaqësojmë. Ta përqejmë mesajin shumë direkt edhe në gjuhën Shqipe, dhe po vje mirë që kanë fillu komendet me njerë që po thuj se gjuhën Shqipe sot për sot me videoklip është ka dëgjohet dhe kuptohet për i gjitha gjuhëve tjera. Ajo ka qenë qëllimi dhe kësi sojt e kemë bëllë dhe skenarin, bashkëpunim me publikon, bashkëpunim me regjisor shumë cilësor, me fotografisist, me kamermona shumë cilësor. Me përshtot atës e që ka pëthuat në... Kemë arrit, besej që kemë arrit me shprej edhe për me videoklipi, sikur për me skongës, edhe ato që kemë dosh me përshuhu si mesajt e publikon. A po të kome i po komentet, Bujar? Neve jemi që shumë të ngarkuar, sa se cilin nga ne 6 nëntorat ka dëtyrat e ndame. Unë e sa po, para si munis me Arknena, pyta vesën që është me vogla, i cila që ndërën edhe minjën shumë me gjuhën angleze, dhe thashë si janë komendet, tha po, tha babi, komendet janë të mira, ka komendet shumë prej pjesës se shikush meris nga jashtë. Audienca nga jashtë? Audienca nga jashtë, të cilët janë të rekomandu si Eurovisioni, kinëse gjithmonë Shqipërisë nuk është të ranglitë... Duke rangunë për listë... E që në venin ku e mrejtën. Tjetër është që është duke përqyua shumë rëvompi, edhe pse ka komendet të cilat pëthujnë është me gjalla e në televizion, por në ato e shë si aspekt personalitetit që kur të shishë në televizion, edhe muziken, bohën dy emocione bashkë, syni dhe veshi, pasaj api një ndjesi pak ma ndryshe, mirë po, njeve ju kemi përpërmbajt përmtimeve, që nga fillimi kemë thonë se gjithë shka do tjetë në originale, gjithë shka nuk dëshoj, nuk do ndëshoj asgjën, vetëm se kemë bohë një remix, apo një revamp me instrumentet originale në sugje, për të ngluar ma mirë. Pa dyshim. Nëse mërë kongën që jenë prezentua dhe këte, nuk gjegjon asje elemente cila është hekos është. Është njëtë vetëm që kemë një sonë, sonë dhe thujnë, sonë pak batë mirë, ma profesionalit. Kjo ka fakt e rëndësi që nga në fakt ju do të përfaqësoni Shqipërinë këtë vetë mirë po një grupë, një familje prej Kosovës me përfaqësu Shqipërinë atje pëse jo njërën sa ma të mirë të mundshme. Po ndalimi, Bujar, tek pjesa e sa jeni bo gati krejt tashma, jeni të gati që me shku, me performu edhe ndoshta këtë vit me kualifiku edhe në finale, pëse jo? Thashtë edhe fillim kur hyra kur më vete a jeni ljohë, të regova se më të vërtet kemi pas shumë angazhime. Më të vërtet puna jonë ka fillu që në momentin kër është pallë
familia jo në Albina Fitus, dhe profesor për revizion. Ka fillu ndjenja përgjësis më move, kemi fillu projektet, kemi fillu detyrat i kemi nda, se cili detyrat e veta, për me arrit dhe ku jemi. Sëd, me mëngjes, edhe pse kënga dhe videoklipi ka qeni përgatitur para një dite, po është një treshe që duhet respektohen disa rregullore, është treshe familja Kelmendi, është televizioni shqiptar, pastaj është revizioni, dhe sot në koordinim e kemi caktuar datën për sot mëngjes. Pra herë të parë mëngjes këmë të mëngjes, po kjo ke interesant, ka qenë kogja herët mëngjes. Regull e revizionit, ata i kanë përcaktu të gjitha se kur duhet me u transmitu. Me u transmitu në rjetët sociale dhe në YouTube prej revizionit, faqet e revizionit. Tani më të thëmë që nga sot në jemi të gashëm për të hyrë në festival. Mirë për jonë dhe disa dhe tyra tjera që i kemi për të kyrë gjatë se rrugës, jemi të përgradit shumë për pjesën skenikët për asitjes tonë, kemi angazhuar ekspert më të minë dhe është të publiku, e din që tashmo Sasha është kemi me por diçka të veçantë për këtë performancë, apo nuk dhe të një zbulu të detoje para se me... Vetë ka po ushtrojmë, po emocionohemi. Tash nuk e di publiku si shumë të apetë, besoj që do të jetë diçka e mirë edhe për publikun. Diçka e mirë, diçka që ndoshta pak më rrallë shihet për Eurovisionin. Po, si po qëndroni me emocionet? Përfaqësimi i një shteti është goxha një barë mbi supe, si është Adelina me emocionet edhe krejt familja më pas. Shumë e thjeshtë për ta thonë nga shpirti. Lodhja fizike, lodhja nga përgjësia që kemi marrë, dhe kur lexojmë komentet mira, këto dyja po shuhën, po mbetet vetëm ajo pjesa emocionale jona që po thuj se me nxesë përpresim të shohi vetën në skenë. Pa dyshim. Neve për derisa jemi duke bisedu, po besoj që regjia kanë edhe një pjesë të klipit, cilën do të mund të shfaqim në dy ekrane për gjitha ta cilët janë duke në ndjek aktualisht edhe me po se për shkam fakt po flasim, po diskutojmë aktualisht me zotrin Kelmendi. Festivali do të mbahet në maj. Po. Këtë vetë është në... Po. Është Liverpool, të Anglisë. Do të fillon me datën 9 maj. Neve jemi në semifinalin e dytë që i bie me datën 11. Me datën 11 maj. Neve do të parazitemi me shtetet të cilat jemi bashkë në atë listë. Në natën e dytë, pasaj është finalja me datën 13. Me datën 13 është. Në që ose të shkojmë finalit, do parazitemi me datën 13. Po besoj që prishmërit janë krejt. Prishmërit janë të mira, por neve të po në rrujme dhe rezerva tona. Kush është për i krejt familjes më detajisti në të në këtë gjona? Kush është ma kërkus prej nështë producentave dhe krejt... Nësi për cilë gjitha rjetet sociale, mediat, prezentime tona, mund quajna i vështiri i detajave, por une e ndaj ndryshe. Unë jam detajist, po jam detajist muzik. Kam dy gjona muzik. Muzikalisht kërkoj me qenë gjithë shka perfekt. Edhe kërkoj skenën. Këngëtari kur del në skenë, në qovë se këngëtari këndon dhe nuk e jep emocionin gjatë këndimit, është për mu veti jo e mirë një këngëtari. Andaj në këto dy elemente, unë thëmë që jem ma detajisti apo me i shtiri në familjen tonë. Pastaj kemi Albinën e cila i thëmë në qovë se mytë i shka Albinën e mytë përgjësia. Êshtë shumë përgjësën dhe asoj punës që e banë vetë. Êshtë shumë kërkuse, është shumë ka herë botë i fështirë dhe komunikimi me të për me arritin rezultat, për asyri se nuk lejën që me i shku një sen sa do i vogël me i shku për keqë. Përgjësia që e ka për publikun, zakonisht për publikun, fara e nuk e ka për vete përgjësin, a që shpëdera që shpëdoket, ajo publikun e ka përgjësi. Êshtë shumë interesant të një këngëtarë, si nështë Albina, kjo vërtetohet. Po e qove në studio me këndu, në ashtë ta kongën duhet me këndu 5 herë. Po e shtinë në publik me këndu, e këndam në të parën që shumë asë mirë. Dhe këte e thëmë përgjësi para publikut. Dhe Albina ka këtë përgjësi shumë apë mosë në të gjithë tjertë, pasaj se cili gatu veqërit e veta, dikush bashkëshortën e kam për garderoba, jo. Êshtë detajizë shumë e madhe,
secilin ato elementin ton, kemi ndame, naturalisht i kemi ndame. Përgjithësit e... Nuk voj pak ma shumë kritik i malë, ma detajis, po jam detajis për muzikë edhe në parasitje skenike. Jo, diçka tjetër. Po, po, përse këtu du të dhe mukon detajis, këtu du të dhe mukon detajis, se për ndryshe edhe rezultatet mas nej, nëse si kushtojmë fër detajet... Ka herë bona i te për të di, për isholla, falin ata mund. Ta falin, po thua. Bujar, po flasim pak tek momenti kur ju e kuptuat, po kthehemi pak në kohë, se do të jeni pikrisht familja juaj përfaqësues të Shqipërisë këtë vit në festivalin e Eurovisionit. Ndjesia e parë, se çka tërë në ato momente? Sa ditë që kalojnë nga ajo natë e jona, kur jemi shpallë fitues dhe përfaqësues të Shqipërisë dhe kombit shqiptar në Eurovision, gjajmë detaje të cilat edhe na kanë ik atë natë, edhe kanë qenë që nuk i kem pa, nuk i kem ni dhe mas, me pasaj dalin. E para, duhet të në që ka qenë një kohë shumë e gjatë të qëndrimit në prapaskin. Emocioni ka qenë jarë zakonisht shumë i malë për faktin se e dinim qka e në të kërhu publiku. Se sëtë fatbarësisht telefonata që ka qenë votë e publikut, pas qërohet me elemente tjera. Shihnim kanalin YouTube-s, ku shkon të konga me klikime, me komente, shihnim pastaj rrjetet sociale të medjave, mbështetjen që japshin, delin qytet njerëzit tonëve, apo dhe ne, dhe na uronin, çdo ku na uronin, jini finalist, jini finalist, fillimisht krijohet një emocion që ti nuk mund shveç faqë. Ai mbetet i mbyllur dhe me vërtet ngushton. Pastaj pritjen për 4 orë diku në Karo, fillu dora 9, ka fillu tek 12, jemi prezentu nëse kemi qenë kënë nga para fundit, e kërë në atë lodhjen. Pastaj, o janë ato ethet e fundit e cilat janë kërë epet veni 3, veni 2, veni 4, ta thëmë të drejten, kërë jemi shpal fitus të veni 2, bëthuisit të gjithë, ne që ishim aty, e kemë shëqu një anë i tjetërin, dhëmë nësëm shefi fare, ju këmë thonë, urimbe nga përshuj për Eurovision. Për faktin se e kam ditë që kur përputhet juria me publikun, atëre ki sigurinë më të madhe. Dhe kur e kum pa venin e dytë nga juria profesionale, e kam ditë që publiku e pas ka kryt punën në vetë. Edhe publiku e ka kryt punën në vetë, edhe e kem prit me shumë emocion. Ka ndodhë ajo që thashë që në tash i shojmë, ka ndodhë shpallja jurnë, si me konë, qepun. Po të përdo jo familje, këgja kështu dhe në për komente i poshë, këshin komentu, a kam vetë në antarë. Po, sikur mësë me ditë edhe me dalë në skenë se përëmve, dhe emocioni malë një familje tërë, me shku në Eurovision, Shqipnia me që një familje tërë në Eurovision, unë sa informatët e minje që jam, është hera parë që në Eurovision merë tërësisht një familje, nuk mund nga nësë një familje, një familjen atomike që i thojnë bota moderne nësët, një familje babë, namë, në fëmi që i kanë. Shë që ju shikus pe familje së pasë, kejt i keni në skejt. Këtë familja jemi aty, këtë familja jemi në rolet tona gjatë Kongës, këtë familja jemi aktiv në Kongë, është për herët parë. A është të shtinë është ta me bashkunu edhe me qenë gjithë në sinkrant njëjtë në kohë, ose cilat jenë ndështë ato pjesë kur nëse rastësish dikujt i ikë diqka, që a mundeni me mbullu një një tjetën, a jenë të përgaditëm për rastë të tima? Mohën probleme këmë posket, u kujdeshëm për një një tjetërin. Dhe këtë i sa e mërën vetën, edhe vendesëm që mohë kur dalim skenë nuk mereme me një një tjetërin. Se cili, për shumë, Albina shpeshe ka thonë në intervista, vetën, jam dalë, kam pasë familjen në brapas, të më bështetë. Të të bështetë. Kur deshme familje, pasaj e ki. Përgjësine vetë vetës dhe ki përgjësine këtë familjes. Êshtë të vërtet që pak nga ka veshtrisua e përgjësia për njën i tjetërin, po e kem t'i kalu me sukses jashtë dhe konishtë mirë, për faktin se jemi me përvojit madhe, jemi me përvojit gjatë, që ose keni po, gjari ka qenë pa në dëgju se dikuj që ka përnu në dëgju se heqë për momentin, që me të vërtit është fështirë me arritë teknikisht në një festival tjilë me tonat orkestrë live, me gjitha ta mikrofona aktiv, kush njerëzit që i berë për këtë fundë, mu e kuptuajnë mas mjeri. Por na kemi qenë qasë përgaditu, so ju kemë përgaditë gjithë sfidët më në shpe. Gjithë sfidët, shtu që keni pas një plan B për se cilën paragonësi... Pik që ka mujtë me në ndohë, ne e kemë pas planin B dhe planin C.
E ke pasur... me mri mirë me... Mi po këte, këte e përvoja. Përvoja jo në malë në skenë, përvoja malë para kamerës, para publikut, si të mos kërë dojsh muziken, pas taj gjitha regulohen, shkoj shtrije në kanalet e vetra. Tashtë po flasim pak për te i tekstit këngës, cilin do ta diskutojmë shkurtimisht edhe pak më vonë, po është, në fakt, kënga është edhe vështirë, me notat larta, me kujt ka qenë krejt ideja nashta me pas një vështirësi t'il brenda një kënge. Fati jo një malë është që neve kemi takuar një kompozitor i cili ka mri me mjaf sukses të gjithë ato që ka e kemi një këtu në kry dhe në barkë muzikalisht, aj e ka qitë në nota muzikore, aj e ka qitë në orkestrë. Dhe duke i përshtat veqërit apo mri me thonë qësit më të mirat e se cilit për neve, të erujt motivin tonë që e kemi pasit mund si qëllim motivet etnike pasqyrohen me muziken moderne, e kemi arrit, është e vërtet që kongë është edhe vështirë më këndu, po e kemi arrit me një sukses falë talentit që ka Albina. Albina është në me pjesët më të vështirë atë kongës. Keni pas ma letë, po, për talentit në samas me... Edhe tjerët, edhe unë edhe bashkëshortja, nuk është që është e letë për të kënduar, se muzikantët e dinë ka e dy nota shumë të leta mund të qesin edhe me vështirë me këndu, se sa pjesë teknike të vështirësive, por unë e thonë gjithmonë, falë talentit që ka gjithë familia jonë, nuk kemë pas sfidë, fare s'kemë pas sfidë me realizu këngën. Pa të shimë, kjo ka... Ka shumë e gjallë për neve, e ambel. Po e keni dashë, të këngën, përse që krejtë në fund, pa të shimë se edhe nuk kanë me mungu. Po besoj dhe po shpresoj shumë edhe rezultatet mandej në Eurovision. Shpresoj shumë në mbështetjen e publikut, edhe të jurive profesionale dhe... Pa dyshim se jo. Se jo në Eurovisionin Shqipëris e ka remin tashmë Shqipëria. Me mri... A këshir posë ndoshta dëshirë që edhe ta përfaconit Kosovën, nëse do t'jepë i mundësia, me shenë se tash është duke u përflitë se edhe Kosova është pranë antarësimit edhe krejtë kësoj me përfacu vendin. Kishë me qeni ndjen ndrysh, apo ishë me ndjen njej? Nuk do të thë që nuk do të përfasojnë Kosovën, datëmën. La është zoti fillimisht që Kosovat të merë vetën. Neve kemi prit në shtë dhe ma shumë kohë, se sa që kemi nuk që zgjallë kjo punë. Mos me nëse s'kemi mri që të shkojmë si përfasus nga Kosova. Një po, hapsira të nuk është kryuar dhe i tani. Tani kanë fillu disa hapa. Kanë fillu disa hapa konkret që jam duke i parë në për media. Paka shumë jam në bashkëpunim me njerën nga ata që është duke... Jam komunikim, jo në bashkëpunim, jam komunikim se duhet ndalë dhe divizionat. Dhe që shëkim thonë dhe ma heret, dharë zoti që festivali i Radio Televizionit Kosovës i përgaditur apo i drejtuar rrëth përfasimit të Kosovës në Eurovision, fillimisht të bije në dorë të mira menageriale. Kur thonë në dorë të mira menageriale, nuk është shumë interesant që një menager me qenë muzikantë. Menageriale dhe më thonë kurse cilimi ditë dhe tyra të veta. Në që ose jemi një menageri mirë, ti kime mujtë me zhjelë një drejtuës tërkesës mirë, kime mujtë me zhjetë prinspetalistat mirë, kime mujtë me zhjetë dirigendat mirë, kime mujtë me zhjetë pahisjet mira për... Gjitha këto e rëmë lakojnë të një festival i mirë. Nuk është një që e bënë, është ekip. Ata që punojnë, tash neve puna bjene dhe me Eurovision, më të vërtet është nasit punojsh me ata atë... Me njerës nga Eurovisioni, të cilet nuk, unë kom po, po nuk kom po njerës është paljëllëshëm. Cilën, me gjosë keni pas mundësin me ndjekë edhe kongët tjera të përfacuze shteve tjera, keni pas mundësi? Po. Cilën kongët nashta e sheni konkurencë ma shumë, ose jëm pretendent me qenë finalist? Se fitus nuk po thëmë, se fitus po shpresojmë Shqipnia. Fitus jemi na, ati nuk duhem shefis. Po pse jo? Ka kongë të mira, por une edhe kur është fillu kriimi i desë të kongës, kom thonë që duhet tjetë prurje. Qka në kuptën prurje? Prurje në kuptën diqka e veçan, diqka e re. Dhe në që ose i morën të gjitha kongë, mendimin tem, për e thëmë, mendimin tem nuk është që është qashtu. Nuk ka mujtë me vrejtë ndë një kongë që ka një dalim shumë të malë për i kongëve tjera. Ose një frymë pak më ndryshë me shku. Janë të gjitha kongë të mira. Të gjithë janë konkurent të mirë. Kemi ndëgjua të edhe orkestrimet të mira, edhe kongë të mira, edhe vokalet të mira. Por besoj që publiku dëshërën i prurje të re.
i prurjes. Kështu që ju mendojnë që besoj se jemi me një prurje të re. Me sill këto. Me qënë se jemi krejt drejt fundit kësaj interviste, po ndalim e shkurtimisht se si gjdo punë, si gjdo veprimtari artë, ose qka do tjetër që i ka ato komentet pozitive, e ka dhe një pjesë të njerëzve cilët nuk e pëlqejnë, jo do mos dëshmërisht, do duhet më pëlqy diçka prej gjithve. Si vlerësoni komentet ndoshta, ose si kanë ndiku komentet, nuk pithemi negative, po komente cilat e kanë kritiku, ndoshta tekstin e kongës, përmbajtjen edhe mesajin, se ka pas edhe prej atyre, cilat e kanë kritiku këtë pjesë. Sa kanë ndiku ndoshta këto në... Fillimisht kritika të neve është mos për të vepruar, për të rregulluar, për të korrigjuar vetë vetën. Tu flasë për kritikat të cilat janë të nivelit profesional. Kur flasim për kritikat e nivelit profesional, flasim a kem pas sound të mirë, a kem pas paraqitje të mirë, a kem pas melodi të koordinuar mirë, a kem pas si muzik hyrjen, thurjen, arritjen e qëllimit, pastaj shturjen e kongës, edhe konga ndërtohet sikur një shtëpi, edhe konga ndërtohet si një roman. Ato komente neve na bojnë shumë nerë për faktin si na japin mundësi më korrigju. Të tila kanë qenë shumë fare, pak mund të thëmë në numër të vogël, të zakonisht këta që i përcjellin në revizionin, kur kanë thonë që ka pak zhurëm konga, normalisht që është emision i drejt për drejt, a është televizion i drejt për drejt, aty gjithë që ka qenë live. Ka qenë live. Po, pastaj për tekstin, ka pas në fillimisht një këshkuptim, fillimisht ka pas një këshkuptim, se nuk e kanë kuptu bashkë një tekstin. Mi po, gjithë që tash është regullu, po thujse. Sidomos edhe për videoklipin, gjithçka kanë marrë kuptim ato që çka është tema, çka është qëllimi, çka është ky roman i juën që po do të prezantoj. Po thoni se ka pas mundësi të keç kuptimi të tekstit, po fillimisht ka pas videoklipin ka pas, edhe. Pastaj kem pas disa kritikat që unë i quaj në thojza shoqëri zoti që jonë ata ka pasur me fol diçka. Zakonisht janë dalë prej temës të cilën apo detyrës që kanë pas. Ke pas kritikat që i thojmë nam pak me mua që kanë dashur, por fatbarsisht këtë popull nuk më në mashtronë. Në qëfshë edhe ku me ditë ku i arritur, po gabove dikur në një komend, popullin nuk më në mashtronë. Këtë e kam të sigurët, kështu kur e thamë, me bibindjet plotë. Andaj i quaj ato kritikat të cilat kanë bërë pak buj ma shumë, në për media, në për Youtube, janë shuar si kur mos kishin qenë kurma. Që shësh nga njera jo pjesë, ajo thonë është dhe qudia ma e madhe zhrot? 3 dit. 3 dit. Nuk e di pse i kanë bo, nuk e di pse i kanë bo. Unë e thash krejnë fillim se jo gjithë shka që kemi me siel, do mës dëshmërish mi u pëlqy gjithve, kështu që... Ajo shije, është qështje shije. Më rëndësi ju me undira atë dhe më pas me dhonë maksimumin, edhe pse jo unë përshpresoj shumë që me fitu këtë vit Eurovizionin e mesil në Shqipëri, po nëse jo të pakten në 10 kongët më të pëlqyme, më të vlerësume prej shteteve tjera dhe... Fajnë dhejtë shumë, inshallah në animonë dhe zotje dhe bashkë me publikun dhe ja dalim e latje. Talenti ketë kur të gërshëtonë këto, mas nejmë fundin rezultata. Mezi me shpresë të madhe. Unë të falenderoj shumë, zotri, këtëmeni që keni gjetë këto ditë, ndoshta të së të ngarkuara për familjen e juve, me qenë pjesë... Nuk mundat të mos vijat e ju. Si të mos për të shikusë të juve. Shumë falenderit, ishte knatësi edhe njerë, një dhe po të jerojmë prej studios. Falenderit, një bashkë, falenderit, ishte knatësi. Kështu shikues, ndo që më intervistën e drejt për drejt me zotri Kelmendin, deri sa tashmë është koha për të kalu në diçka tjetër, si që e përmenda krejt në fillim, pa dyshim, si që e përmenda krejt në fillim, e shënë se zotrin Kelmendin,